Jemi rikthyer në studio me minutazhin ton të intervistës, zoti Preç ZOGAJ, një analist dhe opinionist të njohur në vend, është i ftuar ju në ABC News. Një bisedë me fokus vizitën e sotme të tre kryeministrave në Prishtinë e më pas në Prizren. Përshëndetje zoti ZOGAJ, mirëserdhët në ABC News. Në fakt një vizitë e paralajmëruar, ku gjithmonë vihet theksi dy kryeministra shqiptar dhe kryeministri turk, po që ngjalli jo pak debat, madje figura të njohura të botës së letrave shqiptare kanë reaguar jo pozitivisht për këtë takim dhe mënyrën se si u performuai. Ka ngjallur debat dhe do vazhdojë të ngjall debat, mendoj se ndjehet e arshme dhe flitet më gjatë dhe më thellë për këtë ngjarje të sotme, për këtë vizit sot me Prizren, do analizohet më me vëmendje gjithçka që u tha aty, sepse në përshtypjen e përgjithshme, jo vetëm të kadares, dhe disa figurave të shquara të kulturës kombëtare, por edhe të njerëzve që me një staturë ndoshta dhe pak më të vogël, kjo është një gjë që nuk mund ta pranoj, si më thënë, konsciencia jonë. Për ta nisur nga më e voglët, nuk ka ndodhur deri më sot që tre kryeministrat marrin pjesë në fushatën elektorale të një kandidati për kryetar komune. Kjo është një absurditet. Në Kosovë ka zgjedhje për pushtetin vendor. Ky është kandidati një partie, ky që është i Prizrenit, që ka rikandiduar, që ishte si më thënë protagonisti, por në fakt protagonist ishte Erdogani, si ishte ai. Dhe shkojnë tre kryeministra dhe japin mbështetje dhe përfshihen fushatën e një kandidatit. Kjo është e palejushme. Për kryeministrin e Shqipërisë është plotësisht e palejushme. Nuk ka ndodhur deri më sot që ndonjë kryeministër shqiptar të shkojë dhe të marrë anë në garën politike mes partive në Kosovë. Mendoj se është e palejushme edhe për Erdoganin, vetëm tha që ishte aty, meqense është i partisë tij. Kjo është e para. Pastaj e dyta ka të bëjë me faktin se gjitha i takim që në pamjet parë duke si fushat elektorale, u shtëndrua në një skem flirti të ekspozimit të neo-otomanizmit si politika e grupit Erdoganit, politika e sotme e grupit të Erdoganit në Turqi. Kjo është një histori që ne kemi diskutuar vazhdimisht. Megjithatë, mund ta sqarojmë pak për publikun e gjerë zoti ZOGAJ, sepse nga reagimet e bëra qoftë edhe në rrjetet sociale ditën e sotme, një pjesë e opinionit, reagimet negative ndaj takimit të sotëm i përkthen si një reagim kundër miqësisë që ne duhet kemi me Turqinë dhe popullin turk. Duhet absolutisht duhet ta konfrontojmë se pse diskutohet kjo çështje. Shqipëria ka marrëdhënie shumë të mira me Turqinë. Marrëdhëniet shqiptare turke janë themeluar, mund të themi, nga vizioni Mustafa Kemal Atatürk-ut, ka lënë të gdhendura, do të thënë, në kancelarinë turke, do të thënë, orientimet e politikës turke për miqësinë me Shqipërinë, për marrëdhëniet miqësore me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar. Dhe të gjitha qeveritë shqiptare që nga koha e Zogut, bile edhe qeveritë komuniste me ndonjë pauzë, qeveritë mas viteve 90, kanë ndjekur, si thuash, këtë trend, trendin e marrëdhënieve shumë të mira me Turqinë. Dhe ne jemi gjithë për marrëdhënie shumë të mira me Turqinë. Turqia është një vend i gadishullit, pavarësisht se shtrihet në dy kontinente, në Evropë dhe në Azi, është një vend i madh. Nuk mohon kërkush disa lidhje që janë pak më specifike me Turqinë, që janë, si thuash, pasoja të okupimit 500 vjeçar turk që ka lënë gjurmët e veta këtu, por që njihen si pasojë edhe në sensin e lidhjeve me Turqinë, siç është për shembull besimi fetar i një numri jo të vogël shqiptarësh. Marrëdhëniet me Turqinë kanë njohur lulzim këto vite, shkëmbimet janë rritur me Turqinë, nuk ka patur asnjëherë paragjykim. Në Turqi shqiptarët pritin shumë mirë. Zyrtarët shqiptarë pritin jashtëzakonisht mirë, ka një gatishmëri të madhe nga ana e Turqisë për të forcuar marrëdhëniet me, nuk ka hije këtu, dhe tani, deri këtu, çdo gjë është normale. Për te kësaj tani, pra që ta bëjmë qartë edhe për gjithë shikusit, që marrëdhëniet e mira me Turqinë janë një konstante e politikës jashtë në Shqipërisë. Kanë qenë, janë dhe do t'jenë. Janë të vendosura në një aks të pandryshueshëm
nga Mustafa Kemal Ataturku dhe homologët shqiptar të kohës monarkis, por them, Shqipëria është vend laik, sigurisht, dhe gjithmonë ka preferuar atë Turqinë kemaliste. Shqipëris nuk i përshtatet shumë në kjo tendenca që ka dashur të sjellë dhe ka sjellë aty këtu grupi i Erdoganit, më thëmë, me gratë mbuluara etj. Sepse edhe ai që quhet muslimanizëm shqiptar është një muslimanizëm që ka karakteristikat e veta. Po është edhe modern. Është modern dhe është evropian, është me orientim edhe ai kosovar. Por me gjithë të ne nuk mund të përcaktojmë se kush qeveris në Turqi, preferencat tona janë preferenca, unë preferoj partit qemaliste atje, pra që janë partit që pasojnë doktrinën e Mustafa Kemal Ataturkut, ka tjerë që preferojnë partit me orientim deri disi islamist, më thënë, por që në Turqi nuk mund të shkojnë largë, sepse nuk i lejon as tradita dhe as kushtetuta e Turqisë. Këto janë preferenca, por ne vim të kthelbi. Ne kemi marrëdhënie të mira dhe me qeverinë e Erdoganit, por sot ka ndodhur një gjë që është përtej kësaj, sepse ka kohë që, si thuash, grupi politik i Ankaras sot, në Istanbul, po Ankaras, ministri i jashtëm, elaboron të konceptin e neo-otomanizmi, dhe ata mendojnë që Ballkani nuk ka qenë i pushtuar, të më thëmë. Jo vetëm Ballkani. Jo vetëm Ballkani, bile unë kam qenë kryetari i Komisionit të Jashtëm dhe kam patur rast të bisedoj me homologët turqë dhe kishte nga partia e Erdoganit deputet që mendonin se vendet ku perandorisë turke e vuajnë sot e kësaj dite faktin që nuk janë më në perandorinë. Duke thënë në mënyrë trash, por duke thënë në mënyrë më të elaboruar, ministri i Jashtëm ka mbajtur një fjalim Sarajevë, dhe paka shumë, dhe mënë, ka skicuar atë teorinë e një Balkanit, dhe mënë, që kthehet një identitetin e vetë, sidomos të dy vende e gjysëm, që ku kanë edhe popullsim me besim musliman, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina dhe një pjesë e Maqedonisë. Ky është një absurditet, të më thëmë, dhe ne kemi diskutu disa herë, dhe janë bërë debatën, është se ky është një koncept njëherë që mohon gjithë historinë tonë, dhe më thënë, historinë e përpjekjeve, për identitet, për trujt identitetin, për qlirim, dhe më thënë, për pavarësi, për i lindje. Dhe temin a mohon erojnë tonë komtarë, edhe erojnë tonë komtarë, dhe sot në Prizren, u shduk lidhja Prizrenit, jo e pa, dhe më thënë, sot ishte një palkosh, dhe më thënë, një skenë e madhe e si të thuash, ekspozimit, e artikulimit. Ndalimi vetëm një qast këtu, Zoti Zogaj, u prezentua Kryeministri i Turqisë, cilim ne padushime konsideroj mik, si njëri u i math, si vëllai, të më thonë shprejet vëllai, që ne nuk i kemi gjuar më herët të përdoren, të pak në të artikulohen në këtë loj mënyre me kaq familiaritet dhe pompozitet nga krerë shtetesh, apo Kryeministra qeverisht. Kemi dalë jashtë protokollit të zakonshëm në një formë, në formë jo diplomatike, ndërko nga ana tjetër, Zoti Zogaj, një artikuluesit moderuar si Zoti Rama, të pak të në mënyrën se si a i artikulon dhe retorikën që përdor, duke sigurisht e pak jashtë rolit të ti të zakont në këto artikulime? Kishte jargavitje, sigurisht, qofë nga dy kryeministra shqiptarë sa që të vinte keqti dhe gjoje, sepse s'ka asë një arsye që të mos dëshmosh seriositet dhe dignitet si kryeministri i vendit tënë. Kjo nuk të pengon që ti shprehesh gjithë respektin, mikut, kryeministri turk, por këtu u kalu një jargavitje, duke se u kalu edhe jargavitje që qeverit komuniste u dedikonin aleatëve të radhës. Njëherë Jugoslavëve, pastaj Rusëve, pastaj Kinezëve, e kështu më radhë në kuadrin e politikës pa aks, dhe më thënë, thjesht pragmatike në funksion të karrikeve tyre. Dhe në fakt, kjo është të qeshte që këta duket se kanë marrë në një premtim nga Erdogani, dhe më thënë, për karriket e tyre, dhe guxojnë të cenojnë në këtë rast, dhe ky është problemi, dhe ata mund të kenë dashuri shumë të madhe për Erdoganin, njëri i madhe, a i mund tjetë për zgjesit e vetë, për s'ka arsye që konsiderohet, të s'ka asë një arsye, konsiderohet i madhe Erdogan këtu, por dy kryeministrat, sidomos kjo Shqipërisë, më pratë Kosovës nuk kam dëshirë të flasë sot, në këte manifestimin e për ulljes tyre, e të veneracionit tyre
prekin disa kufi që përbëjnë dhe aksit e politikës tonë, aksi politikës tonë, orientimi geostrategjik i Shqipërisë është Evropa, në populli shqiptar, në 98% në mënyrë konstante për 20 vjetësh voton për Shqipërinë Evropiane. Shqipëria, shqiptarët, katolik, ortodox, musliman, ateist, sekularist, paparti, janë të orientuar nga Evropa, kërkojnë, përpiqen, synojnë Shqipërinë Evropiane. Kjo nuk do të thotë se ne mohojmë miqësi me çdo vend tjetër që ka një tjetër orientim, por ky është orientimi geostrategjik i Shqipërisë. Çfarë bëri kryeministri i Shqipërisë sot? Sepse kjo është tema dhe tema themelore. Do të thënë, e tregoj ndryshe historinë e Prizrenit. Do të thënë, guxoi që transformonte historinë. Në qovë se Erdogan nuk është i gatshëm që të pranoj historinë tonë, a e nuk është mjek i sinqertë. Në qovë se është i gatshëm, unë jam dakord që klasa politike e sot, me turqit e sot, më s'kan asë një përgjithsi. Për atë që ka ka ndodhë. Por në qovë se një kryeministri... A tolerohet, zoti Zogaj, që kryeministri turk në mes të Prizrenit të sot, ndërshekuj në këto toka, ne kemi jetuar në vlazëri, miqësi dhe paqe të plot, dhe Kosova është atë dhe u jemi dytë? Prit, ajo është koncepti i ti, që mund të thot në kuadrën e vizionit që kanë ato për neo-otomanizmin, por që bjen desh me historinë tonë, me vlerësimin tonë, dhe të historianëve tonë, dhe të historisë tonë mësat. Dhe këtu nuk është problemi se vetëm çfarë tha Erdogan. Atje ka një minoritet turk, natyrisht që e bëri një gafë për cilin do flitet gjatë, ka një minoritet turk në Kosovë, kanë statusin e minoritetit turk, dhe sigurisht që kryeministri i Turqisë është në drejtën e tij të shenjtë dhe të ligjshme që të kujdeset për minoritetin turk në Kosovë, sikur se çdo kryeministër i çdo vendi ka të drejtë dhe detyrime që të kujdeset për minoritetet e tij jashtë kufive shtetërore. Por ndallim nga Shqipëria për shembull ose nga ndonjë vend tjetër, atje është i njohur minoriteti turk. Flasim turqisht. Po. Tani ai e bëri gjithë Kosovën minoritet. Nuk u kufizua tek minoriteti turk që jeton kryesisht në Prizrenë. Dhe kishte shku që t'ju thoshtë atyre votoni këte kandidatin Hashim Thaçi. Shkoj shumë për te, ishte një pretekst. Dhe më thënë, e bërë gjithë Kosovë minoritet, sepse tha Kosova është Turqi. Jo, Kosova është Shqipëri. Dhe gjithë Kosova e dinë se Kosova është Shqipëri. Dhe unë mendoj se kryeministri Thaçi, që e ka kurdisur paka shumë këte zhvillim, do ketë punë me publikun e vetë, sepse këta janë edhe naivë, po janë edhe pak malinjë, se kujtojnë se me qenë se ka fe muslimane këtu, po, do pranojnë që për hirt fes të mohojnë identitetin. Kjo është ndodhë. Askush nuk mohon identitetin kombëtar për fe. Fet janë vetëm tri, kombët janë shumë. Kombët janë dhjetra, qindra. Dhe kombë shqiptarë është vetëm kombë fetë më dha. Ta theksojnë. Pra, kjo është e Erdoganit. Kurse më rënda për mu, sot, dhe mund të thosha dhe e pale jushme është ajo e kryeministrit tonë. I cili, e thashe pak më parë, në historinë tonë, në memorien e brezave, por edhe në lapidarin, po themi, apo në palmarën e historisë tonë, ku shkruhen ngjarjet, regjistrohen ngjarjet më të mëdha, Prizreni ka hyrë si kryeqendra e organizimit politik ushtarak të shqiptarëve për me vetësi. Lidhja e parë më rëndësishme. Është simboli, Prizreni është simboli i bashkimit shqiptarëve për herë të parë mbas Skënderbeut, pra mbas rreth 500 vjetësh, bashkohen shqiptarët nga jugu në veri dhe konceptojnë me vetësin e vendit tyre. Brenda perandorisë, konceptojnë, dhe më thënë, në pikpamin e kohës. Nuk themë si ishin të avancuar, si që mund të ishim në duke e parë si sot, por konceptojnë ndarjen nga Turqia, me vetësin, dhe po të kishtë ndodhur ajo, sigurisht që Shqipëria sot dhe ishte e bashkuar, e kemi thënë këte, sepse ata me inteligencë umblodhën pikrisht kur traktati i Shën Stefanit po krijonte monarkit e vendeve slave, që u shkputën nga perandoria ta, po krijonin
domethën ishin momentet e zaptimeve të mëdha, pra, le të them. Për ta thjeshtuar, domethën në historinë tonë, dhe gjithë kur shkojmë në Prizren, shkojmë atje herë pikë parë. Unë nuk besoj se ka shqiptar që shkojnë në Prizren për të pi ujë të një qesme aty. Shkojnë për të pa se atë ka ajo. Lidhjen e Prizrenit, simbol i bashkimit shqiptarëve 500 vjet pas Skënderbeut për pavarësinë e Shqipërisë. Në qovë se kryeministri turk nuk është i gatshëm të njohë historinë tonë dhe e lëndon historia jonë, këtu ka një problem të madhë. Sepse e tregojnë në Francë ose në Gjermani, tregojnë historitë e Luthra, po i tregojnë dhe i pranojnë kryeministrat e sotëm si që ka ndodhë, se nuk, apo jo. Dhe në qovë se kryeministri Shqipërisë e di që kryeministri turk nuk do të dëgjoj këtë histori të Prizrenit, sigurisht që për etik mund të mos e thot. Dhe mund të flasi për urat, për gjamit, për investimet, për kishat, si në përket doje. Por, që kryeministri Shqipërisë, në munges të kurajës për të evokuar atë që përfaqëson simbolikën e Prizrenit në historinë tonë, apo edhe për etik, nuk e përmend atë që përfaqëson simbolikën e Prizrenit në historinë tonë, tregon një histori tjetër, tregon ndryshe, tregon historinë e jeniqerëve, erojeve të sultanit. Domethënë, orientohet, fokusohet tek një aspekt i historisë, i cili nuk përfaqëson thelbin. Që në fakt është detaj romanesh, apo jo, zoti Zogaj? Pra, u thotë që ne kemi qenë erojet sultanit. Kalonin këtej, thot, ka pas jeniqerë. Ka pas ka, edhe sot ka ushtarë që shkojnë dhe luftojnë për para. Shkojnë, shkojnë. Sot që është bota më organizuar, jo, në kone për andërisë, nuk diskutohet. Por, nuk është ajo historia, nuk është ajo historia që udhëton në përshekuj dhe është pjesë e krenarisë tonë, kombëtare. Dhe dashi pa dashi, në Prizren, në qytetin ku është themeluar bashkimi i parë i shqiptarëve, kundër pushtimit otoman dhe për përvarësinë e Shqipërisë, kryeministri jonë, për t'i bërë freskë dhe për t'i bërë qefin kryeministri Turqisë, i cili me sa duket nuk është i gatshëm të njohë historinë tonë, qofë Skënderbeut, qofë lidhjen e Prizrenit, tregon një histori me jeniqerë që pasën qenërojët e sultanit. Dhe o thotë që ne kemi qenërojët dhe prapë tani, me qenë si jemi sot për parat madhit Erdogan, kjo është e parë. Dhe e funit, edhe njëherë dhe da theksoj, se më bërë shumë për shtypje dhe themë të vërtetën, duhet që të kuptojnë gjitha da që ndëgjojnë, se unë jam një person, kam folë me dhjetra herë, kam respekt për gjitha besimet, tolerancën, fenë, nuk e ngatroj kur fen me identitetin kombëtar, e di edhe historinë e konvertimit, kam bërë shpjegimet e mia, por jam ndjerë keq kur nuk foli kush për Evropë, i fjalë tha i kryetari i bashkisë tjertë, Rama foli për një Prizren që përfaqëson Ballkanin e nesëm, të sotëm, të ardhshëm, që është një gabim, ne kemi vetëm Evropën, dhe s'foli kush për demokracinë. Sepse dhe demokracia është një fjalë pak a shumë e huaj për këte grupin e Erdoganit. Dhe këto ne nuk na përshtaten, as pak. Ne jemi për demokracin, ne jemi vend demokratik, dhe identiteti ynë është Evropa, ne jemi një kombë me identitet evropian, që nuk na pengon të jemi shumë miq me Turqit, me Greket, edhe me Kinest, me tërë popujt e botës. Orientimi ynë geostrategjik është Evropa. Dhe jo a them dhe njëherë që këto nuk janë shaka, nuk ka këllë që Rama për ta luaj këtë lojë, se unë e kuptoj si që do të bëja e, nuk e luën dot, sepse është, nuk e ka formimin. Këto gjëra shënohen dhe njëherë kanë kosto për atë andër që është andër ajo në integrimit në Evropë. Zotë Zogaj, ishte kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit.